Qa nëna dhe rënkon, bite saj po kërkon. Po ku janë? Val, ku treten? Mos janë shuar dhe janë harruar? Jo, nuk harrojnë kur të rënet për këtë flamur. Ku do të qofshin në mdhe, krenari kujtojmë ne. Melodram, interpretojnë nxënësit Geraldina Qutaj, Daniel Kalaj dhe Plateriona Curaj. Ka plakosur vendin, a dhe unë ton dhe mbar nënat shqiptare. Ato po vuajnë, vuan dhe kjo nën, për bite saj vuan qanë, që ndis me lotë të saj, flamurin e kombit shqiptar. Ndoshta në të flamur, ajo she gjakun e bive të saj. Ndoshta ta jetojnë në këtë flamur, ndoshta japin frym kësaj nëne. Por, bashkë me nënën vuajnë edhe bite tjerë. Ata që lufta nuk ja mori. Vuan kjo nën, po deri kur ma do të vuaj zemra e saj? Deri kur? Më dhëm shpirti, adurohet më kjo gjendje. Deri kur më sapi nëna shtrën, bashkë me ta dhe bite mi. Pa më thoni, kur do të largohet zia nga vendi ynë dhe të rënë do të lartësohen. Më thoni se shpejt do t'jetë kjo ditë e bekuar. Mos nën, mos, ç'po bën kështu? Mos ta bëj shefin armikut, të lutem mos, na kene, se shpejti do zbar ditë të re. Të lutem, dëgjoj bitë tu. Po nën, vëllai ka të drejtë. Të lutem, shiko lart. Qielli është i kaltër dhe i pastër, ashtu do t'jetë dhe zemra jote së shpejti, kur atë dheu do t'jetë i lirë. Po kur vite tiken një nga një si pa e kuptuar, dhe rrullat në fytyrën time dhe flokët e finjur nuk presin më. Unë dua ta shoh Shqipërinë e lirë, tani sa jam gjallë. E në të vërtet, ajo çka unë shoh është që vuaj si robin vendin ton. Kur kujtoj bite mi, të cilët nuk janë më. E dini se nga ana tjetër jam krenare? Keni pyetur ndonjëherë veten pse? Sepse ata ranë dëshmor për këtë tokë, për këtë dhe, për ju dhe për ne. Të lutem nën, qeshu. Ata ranë dëshmor, ranë pra dheun, bën historinë e këtij vendi. Të lutem nën, krenojo me ta. Dhe pak dita ndaj nga dita e madhe e pavarësisë. Atëherë nën, do të qesh fytyra, do krenosh me ne, bite tu, me beso. Unë jam krenare për ju, por dua t'ju shoh të lirë dhe të lumtur. Nuk dua të më ikni si ata. Ju nuk e kuptoni, mja dhimbje kam kaluar, mja vuajtje kam përjetuar. Nën, mos, na kene, dëgjo, zëra, dëgjo nga jashtë. Ndoshta nën, ndoshta. Shikoni, janë ata dhe nuk është armiku, janë bitë tanë. Është gjaku i bive tu që valvitet krenar në flamur. Shiko nën, qohu nën, të thash zemra jote do lumturohet nën. Gjaku i bive tu nuk shkoj kot dhe fytyra do të buzëqesh. Po bite mi, jam shumë e lumtur. Po shoh atë që syt kanë pritur ta shohin prej kohësh, dhe po ndjej atë që zemra ka pritur ta ndjej prej kohësh. Prandaj ju o bite mi dhe mbar trimat të tjerë shqiptar, lavdi qofshi për herë. Po nën, lavdi atyre të tjerëve, lavdi mbar kombi shqiptar. Ky është flamuri ynë, krenaria jonë, ky është gjaku i të rënë për liri. E gëzof Shqipëria flamurin. Gjaku i trënve gjithmonë u kujtoft në brezat të arshëm. Së është gjaku i tyre që sot valvitet krenar në këtë flamur. E gëzof Shqipëria flamurin nën. Flamuri shqiptar u valvit për gjithmonë i lirë në këtë troje, se kjo është toka jonë, të partë në e kanë lanë, e kush mos guxojnë me e prek, se vdesim të